Në mediat e Kosovës, pako më parë u prezantua jetesa e 6 anëtarëve të familjes Aslani. Ata banojnë në këtë shtëpi, nëse mund të quhet e tillë. Muret e dëmtuar nga lufta nuk mbajnë më. Rrezikon të zërë brenda. Nuk i lypi kujt tjetër sa më këtë, vetë rri pa hongët, veç ta dithmi me mujtë me qitë nëse da me dikon. Lotët e të zonjës të shtëpis prekën shumë zemra. Na prekën dhe ne, ndaj u nisëm me njëherë t'i takojmë. Kjo shtëpi ndodhet në fshatin Beçuk, komuna Vushtris. Këto themele kanë parë dorën mizore të një lufte të çmendur. Mes plagëve dhe dhimbjes, luftës, familja Aslani gjeti vetëm themelet. Në pamundësi për të ndërtuar nga e para, e ngritën sa për të futur kokën, por jo për një kohë të gjatë. Sot, ata ndodhen në rrezikun tjetër, me mure të çara, që priten çdo çast t'i zënë brenda. Gjysh Mehmeti, tashmë i sëmurë, nuk mundet as të flasë. Ndërsa Gjysh Esadia përglotet, kur shikon që në këtë shtëpi do t'i duhet të shohë dy nipërit e saj të rriten. Floria është e vetme që u shërben të gjithve. Erblini është 4 vjeç dhe Elvisi 2 vjeç. Nuk kanë mundësi as për t'u shkolluar. Jam nëna e dy fëmijëve, i kam dy vjehrin, burrin, 6 anëtor të familjes jina. Torna s'kem kërka veç me një ndihmë sociale. Ata vjehria, vjehrin e kam pampersa. Prej që ju martu që 8 vjetë, kur unë tesh në maqinë nuk më pastru. Krejt me të pleqve, me krejt unë e pastruaj në dërë. Dërët krejt të vorë që mu kanë botë të pastru të isha. Veç me kra duhet mi bojt, me uj, me dru, me krejt, fjen fije. Kjo shpia në luft që e kanë digë. Ta në ishin nuk e kanë prish dhejnë të melhegjë, veç që aja kanë qitë kolmin lovë janë. Këtë veç lamparja janë, asë ko tavan, asë ko gjasë armatura, sen s'kanë bo. Ta është kjo se cilën herë tu u lëmit, u qo krejt. Gjithë nokën unë ma shumë nuk flej se që flej. Se po tutna, po bjene, po minzatmi. Gjdo me gjithë që të qënë, a unë e hirë e kontrolloj, thamë musuro krejtë. Shumë për më frikse, se cilën herë veç po qohët edhe ma shumë. Shumë shtire kina, shumë. Burri së më puna kërkun, unë së punoj kërkun. Mërzije ba. Po i lutë na zëgëtit, sholla më rëzët. Fëmija mi qysh, po i ku mjetu në dej, sa di sholla si jetë ujnë kështu. A besën zët që po më dhimen, po më dhimen kur po dalin me luë. Ski ku i qëtë. Cë po valohi po më bëjtë zemra. Dëthë mi a shpirtin po më këpusin. Gjithë ditën, lovë jam të pëshit, të lëdje, të umunuëm i mojtë. Po tutë na që po jenë. Ju e nga i farë së mujë e fëminë. Me zemër po e thamë me mujtë veç një kullëm shpive, me ma bo për që ta dy fëmitë, se po tutëna po minzanë, për dhëvët po minza, po mi mytë, po mle pata. Qas për me nënë gjyshje vetë për ta. E për më dhime në bërë. Pika ta në onë të bjenë, që të bjenë bërë pika këtë s'ko kur që flenë që të. Asko tavan, asko zonë, vesë në lamparia është. Se vëdoj e këna posë sërnesin dhe fërë të shtirë në këtë. Edhe onë e kam benzine vëgëllë, ploku e ko pakve në cigore dhe në kukra s'pi dolje. Isë mu të në pëpesa është, pej zërës të rosë. Samiut nuk i ka ngelur gjë tjetër, vetëm t'i mbështetet Zotit, e t'i kërkojnë ndihmë, si e vetmja mja shpresë, për t'i nxjerr nga kjo shtëpi, që mund t'i zërë brënda çdo ditë.
Ty ke shpikë nga tu e gjithmonë. Allah e kjo ka dhe në gjatë luftës shqetë, Serbia e kolli, 10 vjetë, tani fillaj mu qohë shpia. Unë asë kam pojët ashtë me maru, asë kam pojët ashtë me dollë jashtë në bequkët. Allah e të që me nëzën bobën, në unë në shu që e fëminë, ashtë apë në nëzën ashtë me shpia, ashtë në mytë, flejshë apak me gollë. A vetë më rëzitë, apo a mo letë nuk qitësha. Letë nuk qitësha, une. Ju e që i qitja duqë, të zëtë e që në një mamë. Sa bo e kësham së që isha, o zëtë, ti ma ke onë shpitin, ti e di ku ma me shpitin, o zëtë, një mamë. Të vetmit që nuk e njohin rezikun, janë dy vogëlushët, që jetojnë pa e ditur se çdo ditë për ta është një dhuratë e re. Si ka lutur, mos lutur. Po me murin, si e keni problemi, se e shohet? E sa së rëdzu. Ka mundësi që të rëdzohet? Ka mundësi, po ma. Se gjitha dit vesh po qa po përhopet. Ka mundësi të bi? Ka mundësi. Ka mundësi, jo. Ka mundësi. Reziku jetë në ju i gjithve? Ti gjithve, qa është? Ka mundësi gjithve. Si ja boni kur bjena e bora madhe dhe bohet fëtot shumë? Ja boni... Shtigjesh? Ja me. Shtigjë dru, bëdi hovën. Ti mosh e shparetin sa dush dru, kur është ta në unë që. Në zetë, ja më nëhë në diqysh me në nëllë thmine dhe mrena, më zme dorë për në thmija për lakë në i përdojnë për ja. Kur për kthejën të mërëdhit. A si shtimë, jashtë fëtaft, këto fëtaft. Në këtë botë, njëri ju për njëri në gjithmonë ka nevoj. Dhe unë shpresoj shumë që një ditë kur të rritin këta fëmijë dhe të banë që ndihmojnë dhe të tjerët. Për mi au kërju një rast, një shansë të barabartë. Kjo është ajo misioni i shajti kësaj ndihme dhe unë jam shumë një njës dhe jam falenderus për juve. Zotë një Elvis, për gjithë bashkabëtarë tonë që kanë ndihmune në këtë projekt edhe shpresoj shumë që e ardhëmja për këta fëmi, për këtë familje do tjetë krejtë ndryshe falë këti kësaj ndihme, kësaj zxatje të dorës njerës dhe bëmirës. Gjo e më bukur gëtarë është që klasifikohet si gjo e më bukur që zemrët e shqiptarëve nuk kam dek për shqiptarët e rrës. Se ka popuj në botë sot që gjithë se cili shef vetën e vetën dhe thotë që ati bëjt jetën. Kërsa e që me rezulton në gjithve, po edhe juve, po edhe neve, dhe kujdo që ka marrë këtë rrugë në barë, është që kur prezentohen rastet, apo kur shikojnë aktivitetet që ne kemi, nga jërë, ne e ndjenë, ato e ndjenë dhe më shumë se ne. Kudo që janë. Takojmë njërez, apo bisedojmë telefon me njërez, edhe nga të regojnë se si derdin lotë. Se si e ndjenjë shqiptarin e vetë dhe se si me shpirët edhe me zemër duan që t'jenë afër. Dikush ka mundësi në aspektin monetar, po shumë rëndësishme dikush me i fjallë mirë, dikush me i lutje që bënë. Gjitha këto
po e rumbullon kasojn apo po e përsosin atë emrin shqiptar. Se nuk ka gjë më të bekuar dhe nuk ka gjë më të bukur se sa kur shqiptari është afër shqiptar. Plotësisht pajtohem, prandaj ju falenderoj sepse sot kjo është një shembull i jashtëzakonshëm kur shqiptarët, pavarësisht kufive dhe vijave që janë të vizatuara në hart, janë bashkë dhe bëjnë një punë kaq të mirë dhe kaq dobishme për të ardhmen e këtyre fëmijëve. Kryetar, në ndanë në Troje, në zemër kemi qenë një. Gjithmonë jemi një. Me Zotin para, ne mrapa të lëvizim për më mirë, për gjëra më të mira në presë. Do esim? Hajde, bashkash. Do ta lesh vetëm për pak sekonda, gjithë për kushtim që kese, kjo për detyrë ta marrësh këtë qenës, edhe ta hapësh këtë derë dhe të futemi me safirë gjithë. Faleminderit shumë. Zogësh shtëpin, juve, e falënderit gjithë shqiptarve. Kjo shtëpi është 90 e ca metra, edhe është shtëpi shumë e mirë. Ka qeni qike shtrenjt, por
ja dolëm që bashkë me shqiptarët që janë esenca e këtyre veprave të mira. Komuna Vushtrisë, Fondacioni Jon Firdevs u bashkun më fort se kur që familja juaj të gjej një gjë të gëzueshme të mirë, të gjerë, të bukur, të mobiluar, edhe ju takzoni edhe gjithmonë shqiptarët u pafshin me njëri tjetrin gjithmonë më mirë edhe në ditë gjithmonë më të gëzueshme. Qepet, jargonat, krejt i keni treja. Falinderit shumë. Falinderit shumë. Falinderit shumë. Ju dërini. O zët, o zët, o zët. Zdimo. Falinderit. Krejt i këtu me qepet. Krejt i këtu me qepet. Takzoni, inshallah, bashkë me fëmijët e urriçin e u bëshin në të ardhmen këto të bëhen më mirësa. Takzoni, inshallah, t'ia shihni hajrin e mirësinë e begati paçi gjithmonë.